Me neve këtu në studio është zotri Agim Regjepi, i cili është kryetari i shoqatës Miqtë e Amerikës, e do të flasim rreth aktiviteteve e gjithçka që ka të bëjë me organizatën. Zotri Agim, mirë se erdhë, është kënaqësi të kemi në studio. Po e nisi fillimisht kështu pak me lehtësia, qysh i kemi punë me Miqtë e Amerikës. Faleminderit më së pari. Jo më nderuam që keni ftu. Me Miqtë e Amerikës e keni shumë mirë se shoqata është në kuadrë veprimi tonë edhe aktivitetet e zhvillon në Kosovë, po nëse mbonin si kemi raportet me shtetet e bashkuar të Amerikës, atëre, jo, mendoj që ato raporte asnjë janë krijuar me shumë munde, me shumë zore, me shumë sakrificat, edhe prej institucioneve para luftës në krye me presidentin Histori Grigova, pas taj me veprimet e ushtrisë tonë sirimtare, me veprimet e institucioneve pas lufte, mirë po një kusisht unë do të deklaroj edhe një veprim tjetër që kam bo bashkëqytetarët tonë, lobi jonë një mrekullueshëm që ka vepru shtetet e bashkuara të Amerikës, po në Evropë, tu fillu prej Noli, Konice, edhe gjithë bashkëqytetarët të tjerë, kohës moderne, para lufte, gjatë lufte, pas lufte, që kanë kriju një imazh shumë i fuqishëm mes dy shteteve, po unë do të thajan, vese anti është kriju një simpati, ose një dashuri, ose një respekti mes dy shteteve, andaj mund me pas variacionin momentale rrëth raporteve caktume, mirë po mendoj që misia është aja që ka qenë dhe tjetë kjo, pavarësisht veprimeve ose dëshirave të kujtë dhe qoftë. Shumë e vërtet. Zotri Agim, njëkohësisht jeni edhe kryetari i shoqatës. A guxojmë të kthehemi pak mbrapa në kohë, le të themi për fillimet e shoqatës edhe aktivitetet ose ndoshta edhe cila ka qenë sfida juaj? Jo që jam kryetar, mirë po unë e kom të pru edhe që jam kryetari i shoqatës, mirë po jam themelusi i shoqatës Miqtë e Amerikës, po e them me sinqeritetin më të madh. Çat moment që të shoh që është kriju një shoqatë që vepron këtë formë edhe lëbon fuqishëm, unë do të tërhiqem. Shumë e kënaqësinë më të madhe, edhe ashtu kështu në veç që kom paralajmëru që shpejti edhe publikisht që shpejti do të filloj gada të amortizoj veprimet e shoqatës Miqtë e Amerikës, se të kaloj ka një institut i fuqishëm politik që kom ambicie që këtë institut ta shëndrojmë një institut në nivel Ballkani ose Evrope, mirë po letë metët kohës, po me kënaqësi muj më këthy. Me kom deklaru shumë herë, ndaj po e deklaroj nështë asështë të tepërt edhe për ju edhe për shikusit tonë edhe që jujtë, mirë që unë duke ikur maleve, zbashku me fëmijët e mi, duke pa gjithat gjak, gjithat odhunime, gjithat përsekutime, kërkoj falje për terma që do t'i përdori, sepse kemi qytetarë që i përcjellin emisionin, edhe që janë prekun drejt për zdejt me këto ngjarje ose fëmijët, mirë po do t'i përdori ato terma me qëllim që përsëriten edhe të tregojmë që ne nuk e kemi arru, nuk është qëllimi e kërkimit revanshizmit, edhe me dashë nuk e kemi atë forse si jemi shteti fuqishëm për veprimet e tilla, mirë po spaku ta potencojmë që gjenerata që kanë linë pas lufte, leta dinë se si kanë vepru institucionet ose ushtrit paramilitare, edhe militare, ushtrit qetnike sërbe, me lejen e direktivat të institucionet më të larta shtetënore sërbe, me bekimin kishës sërbe, edhe thjesht kanë bo veprime së njëzore ndaj popullet tonë, edhe duke dëgju edhe lojme, duke po ato veprime që kemi vërtet ushtarët sërbë, kanë do nësi deklaracione që kanë prej tri tonë, fëmi tonë, kanë prej edhe i kanë zia ta fëmi, atëherë kjo ka që një ndjen që mumë ka shesu gjatë kohës luftës, edhe atëherë ju kumë lutë zotit, zot, mësëm le që mi pof, mi të mi kam i prej nëse ka grinë, sepse s'kom që ka boj, mund me mlonë verë, metë edhe thjeshtë edhe nuk mund veprënë, sepse është forse madhe, ose e kundërta, mësëm le që ti shof, mi të mi ka veprojnë të mënyrë, nëse bashkëshortë, nëse nonë, nëse konatë, nëse të afermit, edhe pse zdo qytetarë, bashkëqytetarë tonë, kumë një atë asë i dhimi kur kumë dëzju, duke po gjitha të shkatërime, duke po një veprim të pak ma serios të shtetive evropiane. Mirë po duke po që i vetëmi aleat strategik, i vetëmi aleat që ka vepru kur doherë që kombion ka qenë rëzik,
prej konferencës Parisit me që rast udrove, presidenti Amerikan, Woodrow Wilson, e ka rujt këtë teritor që shtetet e Shqipëria e ka këtë teritor, dhe duke po që tu falendru shteteve të bashkumet Amerikës, mirë po me një veprim të jashtëzakonshëm Britanisë, Gjermanisë, disa shteteve tjera, mirë po pa Amerikën do të ishte e kotë, atëherë i kom premtu veti që nëse pështu i gjallë, pa dame ansore, unë do të themeloj këtë shëqat, ande edhe kom themelu, jo mundu diska me vepru, nuk jenë paga bëshëm, brenda këtune viteve, vitit 18 është që veprojmë, ndoshta ka gabime ansore, pse nuk e kam asnjë vërejtje ose nga institucionet e shtetënore të Kosovës ose nga institucionet amerikane, po a ku mujt me bëma mirë, ku mujt me bëma mirë, a ku mujt me dhonë shumë a shumë, ndoshta kontributës se veprim, që ku mujt me dhonë ndoshta mirë, po duke ditë që për 18 vite, për 18 vite nuk e ku marë asë një cent nga institucionet amerikane, nga taksa pagusit amerikan, me vedije ku mbo këtë punë, sepse ku mbërëptu veti që ne nëse du me respektu, nëse du me tërgu respekt, atër do të bëjmë me asë mjetë, me mjetë vetanake, sepse e është një proverb, hajde po të thirin darës, mos hajde po të asjes një drejk, pa mi parët, nuk, menoj që nuk ka logikë i punë, ande kemi vepru, ose për mjetët që ku marë nga shteti Kosovës, o darës me ndërprej, besëm një para 10 viteve aktivitetet tona. Nuk jam ka në kohëm, sepse as kush nuk më ka shti këtë punë, unë e kom vazhdu me knasin matë madhe. Jo me knasin me, me satisfakcionet që qytetarët më japin, takime, mesazhe, urime, përgëzime. Jo me knasin me formën, sigur se ju, moderatorët ose gazetarët, që gjatë prezentimit të emisioneve, në të formën, sepse në gjyra e zonit e dërgonë në të respektin ose simpatin, për një kuptimin pozitiv politik njerëzor për diskutoj, për një individ ose një shoqatë të caktuar, andaj mendoj që një satisfakcion i imi moral për gjithë ato që ja kom bo. E kom potencu, po ripotencoj. Edhe pse ka pas, edhe pse kemi në prapë, po thëmë, nuk kemë ka në kohën, po lëtë djetë botnisht, kemi edhe pa një kafe në rrugë, kemi edhe pa derivate në rrugë, kemi edhe ka 2-3 muj pa në zemi në zyre tona, në të kohë dimni për diskutoj, ose pa rrima tonë në tjetër, mirë po thjesht, ne nuk kemi nalë, ne kemi vazhdu aktivitetin, sepse ka se nuk është aktivitet, është mision. Ande kjo mision nuk është nalë. Edhe është tendencija imja, edhe pse ndoshta e kumullë aktivitet, formën aktivitetit, jam tendenc që nëse me zotë ymë rëshëndet, që brenda 20 viteve mos të marë asë një sen nga shtetet e bashkumet Amerikës, edhe që të regoj shtetet e sparive të veti, familjes time, institucioneve, po, shtetit edhe popullit mik Amerikan, që ne shqiptarët jemi falendërus, edhe dim me i vlerësu veprimet e juja. Këto veprime janë respekt për ju, edhe për gjithë ato që keni bo. Po një kësisht është një apel, i caktum për individ edhe shtetet e tjera. Veproni pro interesave tona, sepse nesër një agim tjetër, ose një shqat tjetër, do të di, do të bo, me bo veprimet e tjela të fuqishme, edhe do të respekton personalitetin e ti, do të respekton institucionet e ti, po një kështë do të respekton popullën e ti, po nëse respekton ata, ne respekton vetë vetën, me në kjo është forma që do të më njësë për kësaj premises, po akon me në jashtë. A ka pas në të sfid madhore gjatë gjithë këtyre 18 vite? I përmendit disa nga sfidat kur keni mbetë, le themi, pa funde. A ka pas në të sfid madhore kur ka pas në shta dhe ndoni moment që të ka bët arim ndosh? Kështu, sfida, po sfidat kanë qenë rregullisht, sepse e ki, ka shumë raste, mirë po duke më zdash që të dalë në formën tjetër, që me ja, që kumë bo për pojena që këtumë. Po e ki rastin e vizitës presidentit Bill Clinton. E kumë diskutu që disare, këtë më këtë pjesë është publike, që për vizitën e presidentit Clinton në Kosovë, vitin 2009 nuk e ka ditë presidenti Hashim Fatme Sediu, nuk e ka ditë kryeministri Hashim Thasi, as nuk e ka ditë ambasadore i atëshëm Amerikan Dell. Prej me e kanë marë informacionit, edhe disa ka zhjatë ajo debate prej më gjezi dheri në atë ku, kur unë, kum, sepse ka qenë i datët sa këtumë kur është dashtë më inauguru, ka qenë e para po me edhe kua inaugurimi staturës, ka qenë edhe të para po me edhe ata përfasusi që do të majnë fjalim në atë eveniment, mirë po thjeshtë, kemi arrit me hijeka datë, edhe mas një mujë ka orë presidenti Clinton në Prishtinë. Mendoj që është ka që një. Mirë për përthëm një fakt tjetër, që një avdit, spoku një avdit, një përfasusit i presidentit Bill Clinton ka qëndru parashtatore, në atë ko ka qënë shumë ftoftë.
besoj që nëpse i një re, qytetarët që kanë din atë kohë, ju kujtohet, ka qenë te përftoft. Një përfaqësues special i presidentit Clinton ka qëndruar para shtatorës Bill Clinton. Prej mëngjesi deri në ora 4-5 mbrëmjes. Mirë, automati ka qenë ndezur, edhe ka shqyrë që ka po punohet, nuk është punu asgjë. Ka pas veprime që musum kam pëlqy, ka qenë një rast për shembull ajo ambuloja që ka qenë e shtatorës me një bezë aktum që ka qenë, me gjyrë të kuqe mirë, po thjesht nga fryma e madhe, sepse është një rrëmim i keq i asaj pjese, u shkëput nga ato lidhse që kanë qenë, edhe thjesht më shumë bëj këtë dëm dërguke mesazhe negative, si sa pozitive, edhe kum shku deri të ajo që kom insistu dhe thjesht e kum kutat, bashkë me bashkëpunëtorë, edhe kemi jek ato, edhe kom kërku të intervenohet nga institucionet tona, po më kanë dëzgju që jenë falenderus, edhe kanë shku e kanë vendos një tjetër. Ose e ki një rast për shumë, që tash, ndoshta është potensu, po nuk është nështë kap a e fines. Gjitha ta që kanë po inaugurimin e shtatorës presidentin Clinton, ju ka ikë fakti që aja shtatore u zbëllu aksidentalisht. Në mund, pëse ka qenë e para po me të afrojme, të azbulojme, duke dash të regulohet pakës, ajo statu, ajo be është hek, mirë po, jo, nuk është, është gafë, jo i qëllim shumë, mirë po si fakt, për diskutojmë, në mund, nuk ka para që dash në loj problemi, ose e ki tonën tjetër që ju më pëtët, ka qenë e ronë, për shamull, ki ftesa, kon ftesa ashtë në loja, ku të tjerët, s'pe diskutoj kush, nështë nuk kanë fare ftesa për asin nivele, nëse ka një ftes, mund më i një dë. Unë e kom ftesa në një takim, në një eveniment, ku mund më ndodhë me kom 4-5 ose 6 senatore e kongresist, ku mund më shtit një të nkot 12, në mund që është një, nështë amrikulli, edhe nështë një rezultati punës pa ndërprerje. Mirë po, unë mendoj që nështë ka qenë edhe një efekt tjetër anësor pse mundësohet kjo, sepse në gjatë syne, 18 viteve, ose herë këmë kërku me takim me presidentin Bill Clinton, unë jëmë taku, që është rasti rallë. Unë e di sa hjeku nëse, s'pe thoi, nivel Kosovë, po dhe personalitete shumë fëqishme me pas një takim të tjilë. Unë e di që shumë personalitete me nivellet nalta s'ka mujtë asë njerë mu taku me to, e jo me pas 5 takime. Unë për thëmë kështu, jo më taku vitin 2009, 2010, 2011, 2012, e pas që mu e bo tepër, edhe unë e ndërpreva, 2019 e më prapë jo më taku me to, pas një taki kërkeset saktume, ku institucionet tona fatkesisht nuk e para panë fare që takuam me to, mirë po, një shkresë të caktume, një kërkesë stafit presidentit Clinton, edhe u takova. Personalitetet matë në alta shtetit që ishin të afërmeje, që ishin të angazhum për organizimin e pritjes presidentit Clinton, e kanë dëgju që përgjesja protokollit presidentit Clinton më pyth a donë me u taku pak me to, apo donë me u taku shumë, masit kryet e venti. Duke po që pakës nuk ishte bashkashtu, thash jo, po taku na pak edhe pe kryet edhe po jem taku edhe jem shumë falendrus për veprime që më kanë donë stafi presidentit Clinton, vetë presidentit Clinton, mirë po unë menoj që veprimet e mija kanë shku nga drejtimin që me tregu që populli Kosovës, në vend që ati populli shqiptar, është falenderus, unë jëmë krenu, unë krenuam që jëmë pjesë i këti popële, edhe krenuam që si shqiptarë, këmë bo veprime që me të regu presidentit, spari presidentit Clinton, mirë po një kësirë duke të regu respekt institucionit matë lartë se i të vetë bashkumet Amerikës, sepse e ka se president, duke të regu respekt popëlit Amerikanë, më nëjë që ka se një privilegjë dhe një knasi, pëse unë si shqiptarë këmë vepru në formën e tilë. Me punën që të boja në arritë rezultate kulminante, e keni rastin për shumën edhe të shtatorës e presidentit të Bushit të ri, që ja ka ndërtu në fushkruj, ku gjithë shikusit e ju, jose të tjere, dhe të futën dhe të shojnë ceremonin, a ka marë pjesë presidenti Clinton, Bush? Nuk ka marë pjesë, a ju ka dërgun dhe një letër, nuk ju ka dërgun dhe një letër, ose a ka vendosë në portalin e librarisë presidenciale Bush të riu, do një shkrijes për atë shtatore. Ato e në elemente tjera që mendoj që, mjaftën kjo fakt me dërgun, dhe se krejtë të e ki, jo që është e vendosën lojme në
portalin ose në balinin e qendrës presidenciale e Bill Clinton. Unë ku marrë shkresë me njëre posa u kthy direkt nga presidenti Clinton, plus edhe ma madhe storia, vizita presidentit Clinton, edhe të jo njëherë, dyherë, për një eveniment që ndodhë rralë. Plus asajna, administratore ka vizitu edhe bashkëshortja tina që më rastisht ose parasisht ka qenë natë vizit në cilësinë e sekretarit të shteteve të bashkuara të Amerikës, domthonë mes rreshtave për ata që i kapin finesat, e di unë, e di sa ku arrit, sa ku veprimet e mia sa kanë arrit me dërgu mesazhe, ose efektet caktume, ose keni një fakt tjetër që ku marr informacion vitin 2009, që në atë kohë nuk u met president, nivel Ballkani ose Evropë, edhe në shtetet e bashkume të Amerikës, që atë në gjare një përmes satelitit e ka përcjell direkt presidenti Obama dhe sekretari Albright. Mirë, për të nali pytin të përgjigjen se unë po thëmë ka, vëzë, sa do një humi. Po gjithësësi, po mund të kalojnë pak tek aktivitetet e shumta të cilat i bën shoqata, ndoshta edhe të na theksoni disa pëtyre ose më të veçantën në këtë rast. Faleminderit shumë këtu. Kemë bërë shumë aktivitete, të lutem mos më marrin për krejkosje e shikusit, se me të vërtetë dikon 2 orë ose 3 pa problem kishë mujtë me zhvillu, se kemi bërë shumë. Te i përmendim më të rëndësishmet. Në profil edhe i gjenë këto qka... Te i përmendim më të rëndësishmet që e kanë letemi, e kanë po e përmbyllin, se jemi ofër edhe ashtu kështu jemi ofër fund vitit, po gjithsesi letemi ti përmbyllim, ti përmendim disa më të rëndësishmet që po e përmbyllin vitin. Po kështu e ki 5 takime me presidentin Clinton, mjafton edhe mbyllët, s'ka nevojë më së madh gjë për gjithë atyrave, mbyllën sepse është rast i rrallë. E para, i kum pas 2 takime në Kosovë, 1 takim në Maltezi edhe 2 takime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Maltezi kam qenë pjesë e delegacionit presidentit Clinton. Dhe dikur në ka njerë përdi me pytë pëse, unë këmë qenë pjesë e tina, bashkë me një bashkëmëndorin, me një mikun tim. Êshtë elementi tjetër po, këmë marë shumë letra, jo një, shumë letra nga presidenti Clinton, këmë vizitu shumë merë zyrën e presidentin Bill Clinton, vitin 2010 këmë qenë përrejtë parë, që nga zyre shumë pak personalitet e vizitojnë, e këmë fotografu komplet zyrën e presidentin Clinton që është ndalume. Thjeshtë për shkaqe sigurie, komplet e ashtu. E ki, ke marë 2 letra nga presidenti Bush i Riu, ke marë 2 letra nga ish sekretarja, tashmë ndjerja sekretarja Albright, ku marë letra po edhe nga sekretari senatori Bob Dole, disa ashtu. Në krenojme me veprime që i kemi bo, që i kemi shpallë disa personalitete në bashkëpunim edhe në koordinim edhe me përqimin e pilot kryetarëve të kuvendit komunal edhe të instancave komunale, qytetarën deri personalitete amerikane. E kemi shpallë zonin Albright, qytetarën deri Mitrovicës, e kemi shpallë senatorin Bob Dole. Falnim. Qytetarë të nderit të Gjilanit, e kemi shpallë generalin Clark, qytetarë të nderit të Lipjanit, e kemi shpallë ambasadorin Christopher Hill, qytetarë të nderit Malisheves, e kemi shpallë post-mortem sekretarin britanik, një personalitet të jashtëzakon, Robin Cook, qytetarë të nderit të Fush Kosovës. E kemi dhënë titujt akademik post-mortem shumë personalitetet dhe doktor honoris causa. Kemi emru disa rrugë nivel Kosovën. Kemi bërë shumë aktivitetet duke bërë mosveprime në institucioneve ose shtetit Kosovës. Për me tërgu respekt, që faktikisht shpesher ka ndodhe nda i shtetet e bashkume të Amerikës, mirë për duke e pa një mosveprim me qëllim të respektimit të aty në shteteve të fuqishme që kanë vepru pro interesave tona, kemë bo shumë aktivitete në qytet, e falendronë në qytet, nën patronatin në kryetarive të komunave, një kësirë duke vepru dhe duke majtë një akademi caktume, ashtu kemë shumë aktivitete, shumë komunave të caktume. Kemë majtë ma shumë se 100 ligjërata me tema dyshme, mirë për kryesore ka qenë ajo, orientimi me fëmijë në zënës anekon Kosovës. Njona për ty në ka qenë përshemë orientimi proper ndimor është shpëtimi i kombi tonë. Kemë majtë ma shumë se nështë edhe me miliona kemi shkep gratis postera, kalendara, brëshurat, ndryshme, vizit karta, fanela, kapela, loj-loj aktivitete. Kemë majtë me orë të tëra program artistik për para, dikon për vitit 2005-2008-2009, para teatrit komtar ku kam performu edhe 5-6 shështini kulturë artistike, kemi bo veprime për shumë, lëkini këtë aktivitetin tjetër që
kem fillu kove të fundit që mi hap këndët e miqve amerikan deri më tani veç e kemi shpall e kemi hap në koordinim me drejtorët edhe me pëlqimin e drejtorëve shkollave e kemi shpall e kemi hap në gjimnazin Hifzi Sulejmani edhe e kemi hap në shkollën fillore Aliha gjimnazi Fushkoso Hifzi Sulejmani ndërsa kjo shkolla është Aliha Ahmeti në Prishtinë shkollë fillore po e kemi tjetrin element për shkakun që kemi shpall konkurse publike pesë vite kemi shpall konkurse publike nivel Kosovë nivel spari 3 4 janë nivel Kosovë ndërsa një është në Maqedoni ku ato konkurse publike kanë qenë me vlera monetare mirë po veçanta aty në konkurseve çdo herë ka qenë se ne nuk i kemi përzgjedh ato vendet e para ose kanë bën institucionet arsimore në nivel kështu janë zgjedhur janë në një shkollë ashtu nxënësit i kanë dërgu eset e tyne me kod, pa emën, pa mbi emën, vetëm bazë kodeve jënë përzjedhë. Ndërsa në dy vite, ato përzjedhën e eseve matë mira i ka bo zëdhënësja ambasadës amerikane. Në mund kanë qenë një vlerë 250, 150 e 100 euro, që kanë qenë donacion privat e një qytetari Isak Islami nga Prishtina i Përmbarus, që i ka dhuru për këtë gjo. Është një element tjetër, ndoshta që E kemi dhonë, shka me thonë, ne kemi një konferencë, faqë asë më kasa që kemi organizuar një konferencë balkanike me kolegjin u bëtë, me temë roli shabave në shtetë formimin e shqiptarve. Kemi... Aktivitetet të shumë taftë, aktivitetet të panë... Asë shumë, sa që sincerisht po e kemi bo organizim e nderim për me nderu hyrën e Shqipërisë në NATO. Kemi bo ullet flamurit Amerikanë, në gjusëm shtyjës në nderim të jetës e veprës e presidentit Bush vjetrit, të senatorit Bob Dole, të sekretares Albright, një ushtari Amerikanë. Diko, mi 18 vite kemi organizu në format të ndryshme, kemi festu... 4 korikun, e kemi festu ditlinjën e presidentit Clinton, e kemi festu 17 shkurtin, kemi bo ditën e falenderimeve, kemi bo, nuk e di s'ka s'kem bo. Mendoj që asë shumë ka aktivitete, prapë të dhëmë që 2 orës e 3, që po e kemi pas një gazetë tonë në periodike, që fatë kësistë të dartë për shkazje materiale. Me ndërbreg, në 8 numra kemi bëtu, ka qenë mishtë e Kosovës, kemi bëtu një numër të madhë kartolinave me mesajet, sa këtu me ku 2 lojet kartolinave vitin 2017 e 2018, ju kanë dërgu një sasje tyne gjithu shtarve Amerikanë, bënësillë, ju kemi uru për ndjetë 4 korikët jenë bëtu, edhe ju kemi dërgu, herën e parë ju ka uru në emën popullet Kosovës, herën e 2 vitin tjetër ju ka uru edhe ju ka ndërgu në emën popullet Shqiptarë. Në mund, thjesht ka vizita, ka konferenca ndryshme, jam i nderuar që ka marrë pjesë në një konferencë në Little Rock, Arkansas, ku ka qenë njëjtën kohë ai organizim, i bëm edhe në shpinë e bardhë, edhe në Little Rock, unë kom qenë i ftuar nga qendra presidenciale si mysafir special, nuk kanë qenë as 50 vetë mërena aty në atë sallë, ka shumë sa që nuk përdi që s'ka thoma shumë. Unë po besoj që ka shumë edhe shikus për në ndjekit. Edhe një gjokë isha me diskutu, mas e vesë kërkoj falje. Me ato që mas shumë dëndoshta ne krenohen, mas kjo që gati 2 vite, në bashkëpunim e meqe, me bashkëpuntore, me disa përfasus të institucioneve, kredibile, kemë bisedu dhe kemi tentu me nxit përfasus të 2 akademive tona, që më në fund të ullën zbashkarisht e ta formojnë një strategi nacionale një që invisore. Ne e me ka silëm zë qeveri që po vjenë Kosovën Shqipëri, po silët nga aty po fillon historia jonë, që sështë, menoj që sështë korekte, aty po metën gafet saktume, ande sigur ta kishëm a strategi, po do të ishte bazamenti, orientimi propër ndimore dhe elementet të tjera që akademi tona i precizojnë, ato vendime do të ratifikojnë dy parlamentet Kosovë-Shqipëri edhe të caktojnë organet që do të implementanin ato vendime caktume, do më kemë po nuk e drejtim bajke shumë mirë, po fatë kësisht nuk e marrit asë njëre më taku me përfasusit e akademi, sepse këmë këbok shumë kërkesa më taku me kryesus ose kryetarën e sekretarën e Akademisë Shkencave të Kosovës. Nuk i ka matë problem, qëllimi jonë ka qenë fisnik, qëllimi jonë ka qenë tiju ta diskutojmë, ta paracjesim shqecimin tonë, sepse edhe onë, edhe miste mi, që edhe pse e në shumë fëqishumë, ka qenë që qëllimi që
ta paracesim asesimin ose të mendimin ton edhe t'i nxisim ato institucione që më në fund ta krijojnë strategji nacionale nisim vjeçare, sepse nuk është diskusion për shpiku tjerëza, konshme, këtë gjithë sërbët e kanë diku 120-30 vjetë para nësh, ose shtetet tjera kanë 200-300 vjetë. Mirë, po kjo është e sëmbërshtrëmbullari, me qëllimin më të mirë që ne të fillojmë, të vazhdojmë nga gjenerata tjera, edhe fëmijët e tanë që vinë të armën të kenë një rrugë trasume. Shumë e vërtet. Zotë Reagim, jemi drejt minutave të fundit, le temi të bisedës, gjithsesi për fund do doja nga ju ndoshta, sepse duke e pas parasysh edhe duke njoftur edhe personalisht njerëz të cilët akoma e kanë edhe e ndajnë gjithmonë këtë dashurinë, le themi, për gjithë Amerikën, po edhe normalisht për gjithë ata që i kanë ndihmu Kosovës, si mund të bëhen qytetarët pjesë e shoqatës, si mund të kontribuojmë këtë rast? Çdo qytetar që do në Amerikën, që ka respekt për shtetet e bashkuara të Amerikës, duke dash vetveten, duke dash shtetin e kombin ton, janë të mirë se ardhën në shoqatën ton. Mirë po, apeloj, tash Pile Pram ka qenë iniciativë një qytetari nga Ferizaj, një miku tim që thotë Agim vendose në profil tonë një kërkesë, që thjesht çdo qytetar i joni, le ta vendos një flamur amerikan, le ta bën një bisedë, një flamur, një diçka që të tregon respektin e dashurinë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një vendosje një flamuri në profil Facebook ose në rrjetet e tjera sociale, ose vendosja një flamuri në automjet ose në banesën e tij, në shtëpinë e tij, ose një deklaratë, ose një apel, mendoj që është jashtëzakonshëm, mirë po në kështu. Po e shfrytëzoj rastin që juve, kërkoj falë nga ju të tjerët, do t'ju japi një pen, edhe kemi dërgu, edhe kemi dhëru më shumë se 1000 copë, deri më tani, e ki flamurin shqiptare amerikan, kërkoj falë që për tjerët, nuk kemi se kemi shkep shumë, po edhe kjo është një formë e tillë, le ta vendosi një shenjë, le ta bëj një veprim, le ta bëj një deklaratë, le të tregojnë një këngë, një poezi, këtë ato veprime qojnë edhe gjithë që dojnë Amerikën një të misardhën edhe në nderojnë me pjesë marrë me veprimin e tyre. Ishte kënaqësi të të kemi në studio, i falenderoj për gjitha informacionet edhe po shpresoj të ju shkojmë bare edhe me aktivitetet e radhës e suksese e sa më shumë njerëz. Faleminderit shumë, unë shpresoj që me institutin do ta tej kaloj prapë vetveten. Respekt punë bare, faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi.